Pas ardhës të gjakut të Skënderbeut, arbëreshët e Italisë u rikthyen në Kruj. Erdhën për të përkujtuar çlirimin e qytetit dhe 555 vjetorin e fitores së ushtrisë së Skënderbeut kundër forcave osmane. Ky manifestimi për vit shumë mban emrin Vallja e Fitores. Arbëreshët e kanë praktikuar për më shumë se 5 shekuj pas shpërnguljes në Itali. Ndalni vajtimin për të rënët dhe shijoni gëzimin e fitores, ka qënë mesazhi i kësaj feste. Pa pranin e Kastriotit të madh, pa Skënderbeun, pa Gjergj Kastriotin, nuk do të kishte Shqipëri. Pasardhës së prijësit shqiptar, Gjergj Kastriot Skënderbeut, thonë se vjojnë të mbajnë gjallë traditat. Unë kam gjaku Skënderbeu, unë kam gjaku Arbëresh, unë kam gjaku Shqiptar. Me rastin e 555 vjetorit të çlirimit të tretë dhe përfundimtar të Krujës, u përurua busti komandantit të ushtrisë arbërore, Tanush Topia. Betejë për çlirimin e Krujës nisi ditën e Pashkës, më 22 prill 1467, ndërsa ditën e tretë të betejës së përgjakshme, më 24 prill 1467, ushtria arbërore kori fitoren e lavdishme.